fejohëm, në feje se dhe bojmë aranjimin të Turqi. Me shku 3 ditë, 4 ditë për mendajt mujnë e mjaltit, kishëm. Në organizojnë ata një tavolin buzdetit, tavolina fenomenale, perfekte, gjithë shkafi, përëndimi djelit, bukur. Zigjore, jonë që shkina ua, që kona e dark? Kamera të të hapet pak. E dark, ku konë që ndrej sa qështu? O, ku ku, o, ku ku, zhru masat, zhru masat. Labinot Gashin! Me që përmënd e dasmën, mosak të fejesën, të mbyllim po prapë besoj me... Qëfar ishte jo fakti që i more të gjithë tëftuarit, gjithë dasmorit, nuk e ti sa ishen qindra dasmor dhe i dërgove me tren në pej? Martesa ka ndohë dhe me tonë për ditlinjen time, dhe me tonë me datën 15, me datën 16, dy dasma i kam pas. Dasma e parë, shkove e mora qëndresën të këshvija, përshkak se unë jetojnë Prishtinë me qëndresën, po familia jetojnë pej. I mledha meqtë dhe dashamirtë, nuk dashta me shku me marë mënyrë tradicionale, shkove e mora veç vetë, krejt me që pritëshin të treni, i futa gjithë në tren, ju paguva biletat krejt me dhe shkova e qova nusën pej me tren. Që që një tren ka qenë... Sa veta ishin? Kanë qenë diku 90 nëse nuk gabaj. 90 në është DJ Dax, DJ PM kanë qenë në fakt me muzikë. Të këtë tiri për dasmën gati në tren. Që po shqit, dhe me tonë, dasma ka qenë në tren, dhe me tonë prej këtujt, shëshni, krejtë rejti, njerës kanë qenë prej këtujt, kemi shku dhe me tonë në pej, në familje, ku e kom pas një dasmë vish familjare.